Këta është këthimi në realitet, në qëfar në tjetër. Më këthi vetës njëri më sporëm. Kështë jeti, Allah? Qëka dinti? Qëka njehti? Kështë jemi ne që mjadhon vetës drejtët me i gjyku veprimet Allahot, a mira, a keq? Kështë jemi në Allah? Këta më në kështë jeti, Allah? Neve nga qërtojnë, ma dje mund është edhe me pësu dënim. Nëse e konteston, ose flet keq për vendimin e saktuar të kompetentve. Kushive ti? Ato njerës kushive ti? Njerit ato. Një thonë, flet për shumë një njeri më autoritet, i dishëm, edhe dikush thotë, jo me se qashtu apë. E pika veç qashtu për thamë. Po shimë rëti, apo, njëri të dhëmë. E po, a i themi vetën nëre, ku shimë rëti, i thënë Allah, a ka urësi, a s'ka urësi, po ku shimë rëti, Allah, po ku shimë rëti mi kalëzohë, Allah, kur duhet e me të përgjistë, ku shimë rëti, Allah, po ku shimë rëti mi kalëzohë, Allah, ta, o kjo për, ku shimë rëna, Allah, kur ku shimë rëti, Allah, heç kur ku shimë rëti, Allah. Dhe më këtë ka, të njëri kërë, e qëmë vetën pak për mije, unë u luta, po, unë e bona. E unë jëmë, e qëka ta është i ke bërë, e qëka? Daj, unë jëmë pa ka dalë, se ti mërë dhe qëki jëpë në qëbën të një bërë. Pastaj, këthëm realitet, dunjas, njërë pak dunjan, adin ku për nënë të jëpër. Sigur që se ka dhe në takim në kaluar. Kur që ka posë këtë dunjallë, kur që ka posë, heq kur që ka posë, ama heq kur që ka posë këtë, bërë. Kush jeti mi pasë, Allah? Pejgambert Allah t'jën smu. Kush jeti më smu smu, Allah? Pejgambert Allah t'jën levala kanë vuajt nga skame dhe vërja. Kush jeti për shambull me të mungu të gjepë? Kush jeti, Allah? Pejgambert Allah t'jën dhe dhët janë fy dhe janë shah. Kush jeti anë ti më smu fy, më smu shah? Këthëmë pak në dunja këqyre, realitet, nga se ka shumë lastim të nëzëm. Jena të lasdrum nga begatit e Allah të barë kutala, sa që dhe pak ka herë me mungu dhe qka, me ere po kajnë apëtën. E në mësu shumë në një të gati, ka dole. Dunja o kjo, atë ka thonë dunja që ti jepë këtë, jo. Qka ka thonë Allah për dunja, qka ka thonë? ولا نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وكرمي برك تشداش تيوب اذا كرمي توت كاباك اذا كرمي اندو كاباك اذا كرمي مور كاباك اذا كرمي اور كاباك تما كرمي اوبو ا كاظون تش تو بو ا تشا بوتانت ا بسه مونون كتو بو تكا كالزو والله والله تو مودي باغريتات Shiko, Allah e unë qëtit në kërë njerës, jo besimtar, zbesur e Allah në gjellë e ora, e kuptun realitet e dunjas më mirë se na. Që në këna pje Allah të bërë e këtëra? E di si ka mund, ka vujtje, hje ka munon, përpjekën, jepin zarë, ta njetë është tyën, qëtit është jepën? Në në të prahën e parë, e pse Allah është përna përgjitë, për? Ndaj nuk duhet dikush në vëzër, me pa panoramën e dunjas më mirë, apo? Se të qiki syt e besimit. Në të bënë kështë. Andaj, këtheu në realitet, këtheu në dunja, këtheu vetë vetës. Ti analizujem gjithë moralisht, jo me imaginata, edhe jo mjë selektive. Shukar përshma ato që të cekë alëmbirës në kaluar. Të këqështje e, do tëtë, pe shkacit mendimit keq është trajtimi selektivi begativit Allah të barakutarëm.
I sheve qka s'ka, a si sheve këto qka ka apëta. Ose i sheve qka ka, po si vderson, i duke t'kjo me, e shto që këtë, a i te kem qëta, Allah, po. E po fëmiju, të në vëzër, fëmiju nuk din me e vlerësu shumën, a i din me e vlerësu sasin. Ama që ta fëmi, e i meqmi kërë rritët, fillon me vlerësu shumën, jo sasin. Qështë i bjen kjo? Për shambullë. Një thmis, mi adhon dë thmiki për para. Një thmis jep, 50 cent, ka 5 cent, 10 cent, i mon që shtobë. Këti jep, 500 euro këj kanë, e pëse këj kanë ma shumë, këtë ato? Apo? Pësaj nuk din me dalu 500 nga 50, aj me sasin këshyri, po të këj ka kalablaku në vesh një. Dhe në kërë me allonë si një thminora, po. Që kalablako? Po ty të kep një 500 shabton, të liptu, zikë që këta, ty e ka i shleper me e jep, ka 500 smrin, sa të kep ty një Allah, tët. A ma zinë me matë në, tët. Ndaj, lërsej begatit Allah, të bërë, tët, mësej e u qmimin begative, tët. E po, analizo mirë, këta moralitet, kështu e që ka të ka jep, e shë e që të bëmë për shtype centet e tjere, tët, se centen e tët, po thëmë kofshin centa, se kep si nas centa, vëllaj, se në kur që heqët, e që atë kaj e pëty është një është në kunaj, veç një. Ama këtë dunjoj e mosh me qësë e tjera zbënë sot gjusë e qësaj e për. Asta një e katërt e për. E në nëzë mirë, qëri punë mirë, që kjo e mosh zemë në një pëllon të barë këtë e për. وأن أكون